edhe Sofiela na është bashkuar duke dhënë më shumë detaje nga përditshmëria e saj. Kur zgjohem, merrem çik me veten time, mundohem që mos ta kem telefonin afër, pastaj veten lokal. Un kam 33 vjet andej, kam ikur ca mujshe e vogël fare, eksakte nuk mund ta them dhe tani. Kam ikur në Austri, në fakt, kam detur deri në moshën 18 vjeqe në Lëvizje dhe në Austri, Gjermani, nga që kam kërcy balet, gjë e vogël. Në moshën 18 kam lëvizur vet në Gjermani, në München, edhe kam ndërtuar jetën time, do më thënë që kam bashduar me jetë natë, kërcim. Mua më ndodhi një aksident me makinë nga që se vazhdoja dot baletin. Tani unë gjithmonë e kam thënë që unë do kërcej, do bëj lek me kërcim. Kam hyrë në pole dance, edhe kam qenë shumë e mirë në kërcim, kam bërë shumë lek. Tu është ndryshe si në Gjermani, Shqipëria, këto balerinat, strip klubet, këtu janë qikë shumë ndryshe se sa ndej. Sa i takon punës me të cilën merret, Sofiela tregon se ua ka thënë prindërve, të cilët më pas e kanë mbështetur, ndërsa thos se shqiptarët nuk e kuptojnë se si funksionon, ndaj edhe parajykojnë. Nuk jam ndjerë si po bëj ndaj gabim, edhe i kam vajtur prindrit vetë në shtëpi dhe i kam thënë, kshu, po bëj lek të mall, si që desha që gotë se vogël, është qikë ndryshe si si që me ndonit ju ndoshta, po për mua nuk është ndryshe fare. Edhe e kanë mirë kuptuar këtë pjesë. Ka shumë lidhja edhe me kulturën e vendit. Tani, shqiptari është qikë më imbyllur në këto, themi në këto profesione, ose e marin me një sy më ndryshe në të keq ndoshta, se sa ne andej që jemi rritur me këto gjëra gjithë vegjel, do me thënë janë shumë të përhapur. Edhe andej nga shqiptarët po ka para gjykime, po janë ata të partë që futën në për këto lokale. Përveç punës, Sofiela tregon edhe për familjen, dhimbjen që e bëri më të fort dhe fëmirin e saj, e cila duket se nuk ka qënë shumë e letë për të. Kemi qenë familje e vujtur, edhe normal si fëmi të duket vetja pse jam unë këshu, nuk i kupton gjërat. Po pranda edhe kam qenë si duket kaq rebele që i kam marrë në dorë vetë gjërat dhe i kam arritur deri aty ku i kam manifestuar, ku desha të jem, aty jam për momentin. Kam patur një vlla, po më ka vdekur, kur kam qenë 18 vjeqe, ka qenë 22 vjeq vllaj. Edhe na ka bërë edhe më të fortë. Pra ndaj nga ka hec jeta me fighting. Kam qenë 3 vjeqe, për mull dhe vlajnë s'kan pas ko dhe s'kan pas akoma ato mundësit e jetës të më mbanin edhe mua. Do më thënë, unë kam ndetur shumicën e kohës mosht vogël ketezja. Ka qenë shumë gjë e vështirë për mua. Kur jam këthy mas ca vitesh, pas taj kur kam qenë qik më e male, besoj që kam qenë 7 vjeqe, diçka këshu. Atere e majmën shumë kohën me vlajnë dhe kemi qenë si shokë e shoqe më të ngushtë, do më thënë, kemi kalu gjithdo moment bashkë, a i më i malë, po mua do më mirëte nga mbrapa me vetë. E pas kësaj, radhën e ka rrëfimi për Love Island dhe arsyeja pse ajo zgjodhi të bëjë pjesë e vilës. Arsyeja ishte nga që desha diqysh të lidhja me Shqipërinë, të kisha mundësin të njifja një djallë shqiptar. Në qik po, imaginoja këshu, po na dollën këto mua bete pa lidhje me gocat. Për momentin jam rehat me eraton që e gjeta aty brënda, tani a do bëhet princi a i, du të mundohet qik. Edhe debati me Gjoanën u diskutua, ndërsa Sofiela thot se fjalet e saj nuk i ka marrë për ofendim, ndërsa e akuzon se ajo është futur në vilë me gënjeshtra, dhe në fund përmend edhe eraton si fitoren e saj. Bëri shumë zhurmë për ofendim, po qa do me ofendoj mu njëri që unë e di veten, tani unë kam kalu shumë gjëra në jetë dhe e kam suar veten, po unë jam njëri që jam me hapur dhe i kam treguar të mijat drejt për drejt, dhe ato që i bën për shembull Gjoana, ajo është futur me gënjeshtra aty brenda. Tani zgjidheni vetë, ç'a është më mirë në jetë? Ti je gënjeshtare apo ti je
njëri i drejtë. Se se la tjetrin tjetë kush është, bëu ti ajo që do t'jesh. Besoj që m'kanë parë dhe si konkurentën të fort, por nuk e jap veten me njerëz që s'ja vlen. Unë kam ardhë për dashuri aty, për të gjetur një dikë për mua që m'përshtatet. Miq kam plot, do më thënë, shumica po, ata që s'janë miq e din besoj të tërë. Qa kam marrë me vete është Eraton. Dyshja duken shumë të lezetshëm, por se sa e njohin ata njëri tjetrin, e ndjekim së bashku. Puzja parë ishte e bugur, po se kanë transmituar puzjen tonë parë. Ja, yeah. Pari, kur hyrin vilë, isha shumë wow. Përqeu shumë. Takim jo një parë, kena ndetur, dolemi gjiro poshtë në palas. Ndetëm në të njëtën vilë, nga që do në ndani në përvila, kur dolem në thamë përqane, të një aty një kravatë, të një do në ndani. Loyalitet, respekt, edhe ti ketë dy këmët në tokë. Respekt, sinceritet dhe pasëtim. Zemër. Frika më e madhe është traftia, besoj, për çdo njeri. Asë një loj frikës në pasu, kur kam një sujë lidhja. Jo, ne shkrujmë edhe direkt të thrasim, të dy, njëjtë. Po, unë një mesajë, unë së parë për dorë telefonin me... E, unë du të flasë direkte. Kerato përqej shumë që ka të qetsin, që mua më duhet, se unë jam... Ti që është Sofjela. Dinamit. Vez. Sofjela përveç karbohidratëve gjitha. Të njëta gjëra që i bëjmë të përditshme. Për mua s'do dyshon të absolutisht asgjë. Zero. Deri tashi nuk kemi planifikuar, sepse... Se për momentin do rrim njëherë këtu. Po, Sofjela është rumuja gjitha dhe mua pëlqen kjo pjesë. Po normal, çka kam unë ka ai, çka ka ai Antmiat. Normalisht ndahen. Ka asë lloj problemi. Deri tani s'kam parë asnjë lloj xhelozie. Jo, s'bëm xheloz për asnjë deri më sot, sepse jam tipi i tillë. Kam besim tek vetja, kam besim që personi që rrin afër meja s'ka pse të mbaj xheloz. A se kam dërmend ta di? Zero, absolutisht nuk më intereson fare kur e kap telefon, as çfarë bën telefon. Tani shaci i thojmë njëri tjetrit po se shoh si pseudonim për Eraton. Edhe nga që edhe ka ndetur në Gjermani, edhe unë rrin Gjermani e kemi si e përdorim. E po, disa nuk duan famë dhe as para, por thjesht të gjejnë dashurinë. Kështu edhe Erato me Sofjelën, duket se janë mjaftuar me gjetjen e njëri tjetrit dhe triumfin e dashurisë së tyre.